spostua, utërojt prap, dhe në momentin që mbritën bipila, ishim rrëdhë 10 metra lartë. Faza, kjo fazë ishe prap në delikata, sepse duhet të shkonte biçernierë. Dhe është ka hëngur më shumë se një mundi vetë të mullë aty. Nëse tani është shumë rëndësishme që ura hapet, edhe hapet për gjithë, edhe për ata që nuk thanë për urën, dhejtë lajmi nga pengjeria që ju putën këmbët urës, në gojë që kjo s'ka këmbë, se i ka, e ka trupin të shtrirë për gjatë një hapsire drite që është një më të mëdhatë hapsia drite të një ure në Europë. Falë edhe talentit dhe do të sutot eksperiencës projektusit italian, po falë edhe punës bërë nga kompania. Dhe ndërko, pasi ura mbaroi, duheshin plotësuar edhe kushtet për 2-3 komunitete të tjera rreth kësaj zone, të cilave u duhej dhënë akses në mënyrë që të garantohej lehtësia e transportit për ta. Kështu që sot jemi në ditën e bukur me diell të hapjes urës. Rruga e Kombit, kryeministri, është një rrugë e cila ne kur e kemi marrë në dorëzim, pra ka qenë pothuajse as në gjysmë të volumeve të saj përfundimtare, kështu që sigurisht ka edhe pjesë të tjera të cilat janë si vepër patjetër. Janë bërë ato 7 të tjera nga atje. Eksakt. Dhe ne vazhdojmë me përmirësimin e saj. Gjëja që duhet kuptuar, edhe pse kush nuk do ta kuptojë s'ka për ta kuptuar, është eksakt kjo që nga infamia e trases rruga ishte hapur me këto ngërçet të mërshme këtu në tyrje të qytetit Kukësit dhe në zonën ku ndërtuan ato urat e tjera, por nga infamia e volumeve dhe garancive dhe standardeve ishte bërë vetëm gjysma e volumit të punës. Rëndësishme është se duhet thënë që gjatë këtyre viteve në mungesë të urës i gjithë trafiku kalonte në një urë të ndërtuar në 78-ën para ndërtimit të digës së Fjerzës dhe kjo pjesë ishte lënë komplet jashtë vëmendje, kështu që puna e bërë nga viti 2020 dhe deri më sot ka qenë një punë kolosale për këtë urë dhe për të gjithë kompletimin e rrugës Kombit. Thank you.
shteti. Ju fundë e shumë rrofë sa malë, të shkëtë me i ditje. Kalove të bashkë. Në këtë të shumë fundë dhe këtë shëpni. Zotë të ujtë me qatë një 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 një. Ngjarja shumë e madhe. Po patjetër. Djeve në një hepim kështu kalove te ku? Jo, se llafet që janë hapur këtu është i ka një hepim. Jo, pa që ajo këmba që i kishte rënë, kishte ikë fare. Ashtu, e? Kështu ta njëra këmba, kjo s'ka këmbë. Se rregullohet këmba. Po s'ka këmbë, kjo është shtrirë. Si rast, këmba. Ma shumë plak shkurë edhe 20 vetë njerë dhe ta qesh mëra, po në rëtë një shalë. Jo, më burë, por mos plak e kemi vetëm pati. Nuk ndryshon. Gjithë ndryshon. Fondi është i ylli i parlamentit, ti na gëzon shumë. Është plak që i vogël, ky edhe është i rri. Jo, parlament. Ura është ngjarja më e madhe. Do bëhet pjesë e emblemës re të bashkisë. Është simboli i Kukësit, që është një urë midis Kosovës edhe Shqipërisë. Ti ja vendon në tjerë. Në shtetin. Aspekte. Ose ti me zirë pri që urën duket. E gati dhe me çantë. Thank you.